Skena pa dyshim që është altari artistve. Ta shmë, liceistët ka një sal moderne koncertesh, pa gzuar me emrin Tonina Rapi. Në inaugurimin e sa ishin të pranishëm Krye Bashkia Kuerion Veliaj, Krye Ministri Edi Rama dhe Ministri e Kulturës, Elva Margarite. Rion Veliaj, fjallin e ti, e nis me batuta. Ajo është i lumëtur që gëzoj me këtë premtim, Edi Ramën dhe Vjehrën. I pari është Edi Rama, se këtë e të këshkolla vetë. <laughs> I dyti jam unë, se këthejmë të shkolla vjerës. Edhe në qovë se mendoni, që presjoni e diramës, në zitja ti për gjyra cilësore, në guti ti për të kapa fate, dhe për ti bërë sa më shpejt punë të mira, është gjë e madhe, nuk e keni den që farë është presjoni i vjerës, për të bërë një punë. Për të dëshmuar cilësi në salës, velia i përsëri, si shëmbu, mërë gjatësi në ramës. Në qofë sa që ne të ullim diramën, jo në rrësht parë, ku ka hapsir me skenën, po në një rrësht shfardo dhe ti dali i hapsir për këmbët, kjo është sukses. Këshu që... Nga nga tjetër, a i thotë se në dualitetin me zhurmës dhe muzikës, do fitoj kjo e fundit, dhe këtu ironizon, prishqit që ndollin në kop protestash. Kër ndodh dhuna në tiranë është, gjdo pëmë, ose gjdo plakë që thyët, sepse them është e taksave të këti qyteti kur dikush vjen për ekskursion dhune nga një qytet tjetër, që nuk është e ka ndrit dhe mbyll çepenin e, e bashkisë vet për të prish bashkin ton, sigurisht që më dhëm. Edi Rama ndihet mirë që erdhi dita që liceu të ketë një sallë dinitoze, por porosia e tij e parë është që të mirë mbahet. Do ta kenë në kujdes që ta mirëmbajnë dhe t'ia u lënë në kushte të mira edhe atyre që vinë më pas. Ëndra që shihen me sy hapur sipas Ramës bëhen realitet. Si shembull, artistëve të rinë, a i merë sopranon Ermon e Lajaho. Në qëfë se e shëmë së hapur dhe ka kapacitetin ta imaginoj vetën në një pikë caktuar të horizontit, mund të shkoj atje. Dhe. dhe më kujtojë të Ermon Lajaho, një vajzë të zakonshme, i thoshin është shtremët, i thoshin është shkurëtër, i thoshin është kështu, ajo thoshte, unë do këndoj në la laskala. I thoshin e të shpëndurë së shmir, e shkreta, skazë, gjunaf, ajo vinte këtu, në atë lice edhe të është, unë do shkoj në Laskara, tjerët skarënësi. Dhe mërë e hau, këndoj në Laskara, edhe në të gjitha, në të gjitha salat e tjera. Por kërë nuk i kursen batutat me liceistët në salë i ke lën dhe herët mustegjet më qënë, o qënë. Edhe kur i lën mustegjet, lë mustegjet në moshën të atët dhe duket si vetja si bitë sokoli, po nuk je, nuk je. A... Nga në tjetër, a i sugjeron që e butësia e kompozitorit Tonina Rapi, e mërë me të cilën është pakzuar edhe sala, është do dë mos dëshmëri në rukëtimin e artistit. Butësia e Tonina Rapi që po të digjonim gjushën time dhe po të digjonim zonjën e tonin Arapit, është diku lartë dhe po ju shenë në këtë moment, ju shoqëroft dhe ju ndimoht në momente kërë kej nevoj për butësi, sepse ka gjithmonë momente një jetën artistit kur i duhet pak butësi rreth e sepse sëpse ndeshet me mure shumë të lartë a për të ka Orkestra Orkestra Liceut Artistik këmbajti një koncert në salën e re.